Ka qenë rrugë gjatë derisa erdha në këtë pikë. Në moshën 21 vjeçare, mua më telefonon një shok i imi, dhe ai gay, dhe më thotë, Xhen, në Shqipëri po jetojnë dy amerikane lesbike, njëra prej tyre punonte në ambasadën amerikane, dhe kanë shumë dëshirë të njohin një vajzë lesbike, sepse kanë dy vjetë e gjysmë dhe s'njohin asnjë. Son ku është komuniteti këtu ku janë barët? Imagjino të vish nga një vend si Amerika, ku ti ke bare, ke hapësira, ke komunitet plot, ke parada. Dhe unë, duke qënë se nuk ishte marrë fund dhe marrëdhënia parë, se ishte një marrëdhënie që ishte përjetuar brenda katër mureve, siç përjetojnë shumë marrëdhënie të komunitetit, dhe brenda katër mureve do sot i fillon e konsumon marrëdhënie, nuk është një marrëdhënie shëndetshme. Isha single, dhe thash, po mirë, po m'del në ai gjë ndoshta. Amerikanës do kem këtë stresin e pranojmë veten, se pranojmë veten. Dhe shkova me shumë qef të takimi. Nuk e dija që ai takim do ndryshon të jetën totalisht. Dhe njoha Mindin me Melisën, që ishin 2 gram, mosha mamit tim. Kishin dhe një djalë të vockël, Livajn, 4 vjeç në ato vite, dhe fillum duke diskutu, duke folë dhe po thonin në eksperiencat e tyre në Amerikë. Njëra kishte qenë aktiviste prej 15 vitesh dhe kishte shumë eksperiencë në aktivizëm dhe më thanë, po, hajde të shpia ndonjëherë për darkë dhe po patë persona tjerë të komunitetit që duan një safe space ku të mblidhen dhe të rinë, ftoj. Dhe në shkum faktikisht në bas një ave, kemi qënë kryesisht lesbike në atë periudhë që fillum të angazhojmë në aktivizëm. Qerret vogla, dhe nuk e dinim vetëm për njëra tjetër, nuk ose kishim një rreth supportit madhë. Shkonim të shpia Mindit me Melisën dhe fillum të diskutonim gjatë gjithkohës për mirë që mund bëjmë në i gjënë Shqipëri, si mund të nisim dhe një gjëtë vogël. Dhe vendosëm të kryonim një grupë Facebooku që e quajtëm Alianca kundër diskriminimit, straight dhe gay, me idejnë që të mos kishim frikë njerëzit në fillim, ka qënë 2009, asa ishte hapur Facebooku në Shqipëri si platform, dhe për rrëth 2 muaj patëm rrëth 500 persona që u bashkun, me profile falso kërësish, që më shkruanin aty dhe unë dhe Mindi i takonim në lokale, linim një pik takimi, takoheshim, dhe diskutonim dhe pas taj bëshim pjesë e grupit, mblidheshim gjithë vazhdonim, diskutonim. Aty besë fillove dhe të kuptoj që ishit më të shumë ta në numër sa që mendojte? Po, aty kuptum të gjithë, ishin, kur takoheshim gjithë thoni, pa edhe ti mendoj që ishe vetmja, edhe ti mendoj që ishe vetmja.